Kanë vazhduar diskutimet për atë që u quajt marrëveshje, agreement midis Serbisë dhe Kosovës, por në fakt kanë qenë dy letra, letter of intent, një e firmosur nga Vučić dhe një e firmosur nga Hoti, madje pa e ditur se kush kanë qenë termat e kësaj marrëveshje të madhe, të cilën e quajtën dhe historike. Përmes medias huaj në Washington, me Zoom ka pasur një takim me Fran Nozin, ish drejtori i parë i Sorosit në Tiranë, i cili për 25 vite ka kaluar në Ballkan, njihet nga administrata amerikane, drejton një institut tek Arizona University, tek McCain Institute, dhe ai për herë të parë thotë që Rama person non grata në Kosovë, pikërisht për idenë e coptimit të trojve të Kosovës, dhe sipas Fronazit, Rama ka ndruar dhe ka shpresuar për një çmim Nobel bashkë me Vučić. Really good question. You know, I think he was, because he was actually, you know, he was involved in initial discussion between Vučić, and he went to Belgrade and they had discussions, and there was, you know, and he was trying to become sort of the voice, a reason for the region, you know, saying that, you know, we can find some kind of agreement. And one of the agreements obviously was there with Vučić and Hashim Thaçi. By the way, that's the only person that Edi Rama has in Kosovo that's willing to talk to him. The other parties refused to speak to Edi Rama. In fact, Edi Rama was almost voted as persona non grata because of positions that he took without asking the Kosovars. So there is actually ample evidence that he was involved and backed away and then let Thaçi and Vučić run with it. So short answer is yes, he was definitely, in my opinion, involved. I also spoke to some of the people that were on the inside. Like most Balkan leaders, they thought this might lead to a Nobel Peace Prize, which is not unusual. Everybody thinks they're going to get the Nobel Peace Prize. And this is where I go back to what I said earlier. It's the first time that since the fall of communism that you have an Albanian leader critical of the US, which is very unusual for the Albanians. It was a taboo to say anything bad about the Americans. Jo një letër e vetme, dhe nuk dihet se çfarë ishte ajo firme Trump, e cila u sqarua si një radhë dakord që këta po bien dakord. Të dëgjojmë pak pra se si është vënë përpara me shpatulla pas murit Grinell me mini Schengenin. He talked about the mini Schengen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province, or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. Or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship. The agreements are not the same, right? They are 99.9% the same, but of course there's one point that's different at the very bottom. This is the story of a coward and a commander. The coward Trump dodged the draft. Jim Mattis led American troops for 40 years. Well, I don't think Trump has a worldview. I think he has a view that's based on his business experience. I don't think he has tried to structure an understanding of the U.S. place in the world in a philosophy. He's certainly not a Reagan conservative like I am. That doesn't mean he's a squishy Democratic liberal either. He's not anything. I've described his decisions as an archipelago of dots that are essentially unconnected, and which don't necessarily, even each individual decision doesn't necessarily come in proportion.
is that he is very uneducated in world history and not terribly interested in learning to fill in the gaps. Now, no president comes to the job with 360-degree knowledge. It's just not possible. But every president that I've ever seen in action before Trump has understood there are a lot of things out there that they need to learn, and they apply themselves, and they learn them. That doesn't mean they agree with my recommendations on policy or anybody else's. They'll come up with their own decisions. That's what presidents are for. But Donald Trump just never seemed very interested in learning, and even when we told him certain things over and over again, it never seemed to sink in. For example, he kept asking, why are we in South Korea? And the answer starts in 1945 when the peninsula was divided at the end of the war in the Pacific. Then there's the Korean War, then there's the Cold War. There are a lot of reasons why we're still in Korea. And we told him several times how that had evolved, but it never stopped him from asking the question. I think much of the bureaucracy, much of the interagency process went on without being informed by presidential decisions, but went on as best one could without really knowing what the president would do. And a lot of this really didn't necessarily involve huge interagency disagreements. So it wasn't like the entire policy process or implementation stopped, but it was subject to continuing jerks and bumps in the road whenever the president decided something that seemed completely contrary to the direction we were going in. So as an example there, we decide that we want to support Juan Guaido and the opposition in Venezuela to overthrow the Maduro regime, and that goes along until the president asks whether he should sit down with Maduro. And that throws everything into disarray, or he decides when a sanction that we'd previously agreed on will actually apply to the Russians that he doesn't want to do that. And they were too obvious in thinking they were smarter than Trump, and they were too obvious in telling their friends in the press who faithfully repeated that, as if Trump didn't read the New York Post or the New York Times or some of these publications, or he didn't hear from Fox News what people were saying about him, or he didn't listen to MSNBC trumpet that his top advisors thought he was a blank moron, in the words of one of them. So this disdain for Trump, I think, communicated itself to him, and it had the impact of making Trump distrustful of all his advisors, even new people who came in, people he had not worked with extensively before. And it simply deepened his distrust of anything that he couldn't see outside of the West Wing in particular. Well, I really wasn't involved in the campaign. I described in the book I did meet with him before his last debate with Hillary Clinton, who with her husband was a year ahead of me at Yale Law School, so I'd known him for a long time. Not well, but I'd known him for a long time. I talked with him in the transition. I talked with him a number of times after he was inaugurated, and he'd watched me on Fox News a lot. And I assumed and believed, based on what he said, that he watched me, he listened to me, and presumably understood what I was saying. So that that was certainly one of the reasons he felt comfortable in offering me the job. Every president that I'm aware of, since 1945 anyway, receives daily briefings, sometimes 7 days a week. And certainly receives briefings at any other point where it's important that the information be conveyed. Sometimes it's by intelligence officials, sometimes it's by the National Security Advisor, Secretary of Defense, Secretary of State, whomever has it that it's important. It's not just intelligence briefings, it's briefings on a whole range of things that a president might need to know. But normally the intelligence briefing has been once a day. That's why it's called the Presidential Daily Brief. With Trump, briefings rarely took place when he was not in Washington. When he was in Washington, they took place roughly twice a week, sometimes once a week. So that's a dramatic reduction in the amount of information being conveyed to him. And to me, the hardest thing to understand was in watching the designated intelligence community briefer in the room along with Dan Coates when he was there, Director of National Intelligence, Gina Haspel, Director of the CIA, myself,
often Vice President Pence, White House Chief of Staff from time to time, and sometimes others. But the one intelligence community briefer had to struggle to get out what they wanted to talk about, because often the president would start talking, sometimes about politics, sometimes about hearings he had just watched in Congress. Sometimes something the briefer would say would set him off on a tangent that would consume most of the time allocated for the briefing. And I wish I had kept a stopwatch of how much time briefers spoke in these meetings and how much time he spoke. And I wouldn't want to try and quantify it, but he spoke a lot. And it recalled for me Lyndon Johnson's famous comment, "I don't learn very much when I'm talking." So the briefings were very frustrating, and I thought on any number of occasions, I've got to get this fixed. And I just couldn't think of a way to do it that would be more effective. There was a Yeah. Well, Kelly, like a lot of military people and me, because of force of habit, started early. Now, I would just say in the world of national security, when you're 12 hours behind Japan, if you come in at 6 like I did, it's the end of the day in Japan. They've had a whole day while you've been asleep. And by the way, it's noon, lunchtime in Europe, so they're way ahead of you too. The morning is the time when you catch up with the rest of the world. Trump usually arrived in the Oval Office about 11 o'clock, 11 a.m. Now, he was up in the residence. I talked to him days he was in Washington, maybe 2 or 3 times when he was up in the residence. So he was doing work part of that time, but he was also talking to his friends, watching cable news channels, reading newspapers, doing other things. But he'd come down, and usually the first thing, if it was one of the days for the intelligence briefings, we would try and have the briefing before we got caught up in everything else, or the press of the schedule reduced the length of time available for the meeting, that sort of thing. And then it depended for the rest of the day on what was on the schedule. He spent an awful lot of time in the small dining room off the Oval Office where he had a big screen TV. Other presidents have as well. I don't think he wanted anybody with a reputation as badder than he was. At one point, I said to him that Kim Jong-un did not deserve another summit meeting with him, and said something about Kim Jong-un that probably shouldn't be on family television. And the president looked at me and said, "You have a lot of hostility." He said, "Of course, I have more hostility, but you have a lot of hostility." So whatever the quality was, he always had more of it. He agreed to it because he fears that acknowledging that Russia's doing something contrary to American national interest gives support to the notion that they tried to interfere in the 2016 elections, 2018, or now in 2020, and that once he admits any interference at all, he's implicitly acknowledging that perhaps the interference had an impact on the election. Now, I don't know of any proof that anybody's put forward that Russian or Chinese or any other interference in 2016 or 2018 actually did have an outcome on the election. So there's a very clear distinction, and I think an important one that he could have taken, saying, I absolutely oppose any foreign interference in our election, and I've directed the government to take all steps necessary to prevent it from happening. But there was no Russia collusion, and I didn't do anything to encourage it. I don't think there's anything inconsistent there at all. I think it's a very strong position, in fact. But he simply would not accept that. I think he has a very difficult time distinguishing between his own interests, whether they're political or economic, and the interest of the country. I think he believes, with respect to foreign leaders, especially authoritarian foreign leaders, if his personal relationship with them is good, that relations between the U.S. and that country are good. And that's just not true. I'm not discounting the importance of personal relationships. They are important. But when you're dealing with somebody like Vladimir Putin or Xi Jinping, they don't have any trouble distinguishing
being able to joke with Donald Trump on the one hand, with taking a tough line to defend their respective national interests on the other. And I always felt, watching Trump on the other side of the table from, say, Vladimir Putin, a former KGB agent, hard as a rock, very cold-blooded in his approach to advancing Russian national interest, deeply experienced and knowledgeable in all of these issues. Vladimir Putin against Donald Trump on the other side of the table was not a fair fight. If you, in the national security space, if you don't have a president who thinks over a long term, you're not going to have effective policies. The key issues that a president confronts can have impacts lasting for decades. And there are no easy decisions that come to the Oval Office. All the easy decisions have already been made at lower levels. So this is a high stakes matter every time we talk to him. And it's not just being an imperfect instrument, it's an unwillingness to understand this broader context and the possibility that not doing so means you're making decisions that at a micro level really don't make that much difference, but combined over a period of time can dramatically undercut U.S. security. He invites Putin to America. When Trump tells you he stands by the troops, he's right. Just not our troops. Could $1 billion buy the White House? Well, I don't think it can. It cost me billions of dollars to become president. You know how this goes, Donald. You've done it yourself. But you're struggling. Reports confirm that he's losing big time in the money game. The Trump campaign squandered its $200 million cash advantage over Joe Biden. They spent all your money. The campaign has already had to cancel events this week. All those consultants and pollsters, all those ads. None of it's working. They're getting rich, but you're getting ripped off. So an enormous share of the money was just sunk into the act of raising the money. Falling behind in the polls. Margin here, Joe Biden consistently is ahead. A 10-point lead. A double-digit lead for Joe Biden. Joe Biden with a lead over President Trump. All that money for nothing. You're paying for failure, and now it's your money they're blowing. I'm really rich. Much more money than we had last time, double and triple. Can you imagine if I lost to him? The Lincoln Project is... There's no question that in the first several months of 2020, January, February, when staff on the NSC and the Centers for Disease Control were raising red flags about what was happening in China, the president was determined not to hear any bad news. He was determined not to hear anything bad about Xi Jinping. He was determined not to believe the Chinese were covering up what was going on in China with the disease, engaging in disinformation. He did not want to hear that the Chinese economy might be adversely affected in a way that could undercut the trade deal. And most important of all, he didn't want to hear anything that implied that there might be risk to the U.S. economy, which he saw as his ticket to re-election. So I think this, notwithstanding a few actions that he took, like some restrictions on entry from China, this unwillingness to think about the implications meant there was no strategic planning going on. We lost 2+ months when actions might have been taken that would have alleviated the shortages in testing capability, hospital capability, that might have accelerated work on the vaccine, because that would have meant acknowledging we were facing a severe threat, and he simply did not want to do that. To this day, you still cannot describe what our strategy is to respond to the coronavirus pandemic. And by the way, that doesn't mean you can't list on a piece of paper things that are being done, different parts of the government, different state and federal responses. But a list of things being done is still not a strategy. And that I think has led us to, whether we're in a second wave or it's still the first wave, but it's, we're not succeeding in conquering the disease. He invites Putin to America. When Trump tells you he stands by the troops, he's right. Just not our troops. So at one point, we shut the economy down because that's what the medical advisors said, and then the economic advisors said, my God, you shut the economy down. This is not a good thing.
the fact there's an old cliche that wars are too important to be left to the generals. And I think the same applies in the case of a pandemic. It's too important to be left to the doctors. It is a very, look, it started in Wuhan as best we can tell. But I think that his current approach of attacking China on a number of grounds, imposing sanctions because of the things they're doing in Hong Kong or the repression of the Uyghurs, is a temporary election-related response. He didn't want to hear anything bad about China for the first 3 months. Now the pandemic is a full-scale problem for him, and it must have been China's fault. It was certainly not Donald Trump's fault. You can bet on that. And as a conservative, what I worry about is that because so many of his decisions are driven by political factors, not by arguments on the policy merits, if he wins on November the 3rd, he could easily have a conversation with Xi Jinping on November the 4th and say, let's get past all this Hong Kong and Uyghur business. Let's get back to the trade deal. I don't think he's changed at all, and I don't think he's going to change. For all the criticisms that people make of him, and for example, short attention span is one of them, when it comes to his reelection, his attention span is infinite. But once that's achieved, then you have to wonder what comes next. And because he doesn't base decisions on philosophy or strategy, one person's guess is as good as another what he's going to do next. And that worries me because the political constraint, while not 100% effective in the national security area, did help avoid what I would have considered a number of bad decisions. And if that guardrail, if that constraint is eliminated or removed because he has been successfully reelected, I don't know what's going to guide his decisions. In many respects, the book is the story of... Në librin e tij Boloton flet për aftësitë e tij të lashta për të punuar për administratë të ndryshme. Ai thot sa I përket Trump, u pa se ai nuk operonte në bazë të një filozofie të kohës. Ai nuk është një konservator republikan. Me këtë nuk dua të them se ai është një liberal demokrat. Ai nuk është asgjë. Filozofia, strategjia e madhe nuk janë mënyrat se si ai I adreson problemet. I shikon si transaksione. Vendimet merren një ditë, përmbysen ditën tjetër. Vështirë të artikuloj objektiva vijuese. Më vështirë të lëviz drejt këtyre objektivave. Kjo ishte që solli aq shumë shqetësim te aleatët tanë. Ndihmoi perceptimin e kundërshtarëve se ata mund të përfitojnë nga kjo administratë. Mendoj se pati gjëra që patëm sukses, siç që rasti I daljes nga marrëveshja nukleare me Iran. I know not everybody watching may agree, but I think getting out of the Iran nuclear deal was a major step forward. I think that it was important to build up the military. Ishte me rëndësi rritja e buxhetit ushtarak. Pas niveleve shumë të ulta gjatë viteve të Obamës. E shkruaj në libër, nuk është vetëm histori dështimesh. Pati një numër vendimesh korrekte. Problemi është se edhe kur arritëm tek përgjigjja e drejtë, nuk shkuam atje në mënyrë koherente. We didn't get there in a persistent, coherent way. I addressed this in the book, in the chapter on Ukraine. Basically, my view was that the House advocates... Avokatët e impeachmentit në Kongres e dëmtuan çështjen, e kthyen në një luftë partizane, çka largoi republikanët. Impeachment malpractice. They turned it into a partisan fight. Të cilët mund të ishin të hapur për një farë objektiviteti, se çka që qasja e Trump dhe kjo garantoi një qasje largimi në Senat. Kishin përvojë si ta drejtonin një impeachment, si rasti Nixonit, me skandalin Watergate, ku një demokrat bashkëpunoi me Baker, një republikan. Presidenti ka një obsesion me Kinën. Sa I takon Hong Kongun, një vend dy sisteme, ligjet amerikane ishin të trajtonin Hong Kongun ndryshe nga Kina. Kongresi po ndryshon ligjet dhe Hong Kongu nuk do trajtohet I veçuar nga Kina.
trade and other economic relations laws. That will have a very negative effect on Hong Kong. Kjo do të ketë një efekt shumë negativ në Hong Kongut. By admitting that the Chinese have ended the one country, two systems policy, it's going to cause great difficulty for Hong Kong. One would hope that Beijing would, that Taiwan is in a stronger position. Tajvani sot është në një pozitë më të fortë se nga viti 49. 1949. And I think that's very important. Mënyra se si u sol ndaj koronavirus në krahasim me Kinën tregon ndryshimin faktik dhe grafik në qasjen e dy qeverive dhe dy shoqërive. Is a very graphic example of the difference in approach of the two governments and really the two societies. So at this point, çdo provokim kinez në detin jugor duhet përballur me përgjigje të forta. I think would be met with a very strong international response. And I think it should be a cause for concern and for Taiwan to increase its long time and very successful diplomacy with the United States. Tajvani duhet të rrisë përpjekjet diplomatike me Kongresin Amerikan, se aty ka mbështetje bipartizane. Diplomacia amerikane në 4 dekada u mbështet në dy parashikime. I pari, mbas Deng Xiaopingit, kur ai kundërshtoi shumë nga teoritë marksiste dhe vlerësoi ekonominë e tregut, njerëzit menduan se dy gjëra do vinin si rrjedhoj. More market-oriented policies, China's wealth increased, and people thought two things would flow from that. Number one, that China would be, and everybody knows the buzz phrases, a responsible stakeholder in international affairs. That has not turned out to be the case. China continues to steal almost everybody's intellectual property. Kina do të bëjë shtet përgjegjës në marrëdhëniet ndërkombëtare. Kjo nuk ndodhi. Kina vazhdon të vijë thuajse çdo të drejtë intelektuale, diskriminon investimet e huaja, ka politika merkantiliste dhe mendoi të ishte mjedis i lirë, por nuk është. Numri 2, parashikoi se rritja e mirëqenies në Kinë do çonte në demokratizim të madh. Zgjedhjet në përfshatra, që përpara 45 vitesh, do të çonin në zgjedhje në provinca dhe pastaj në zgjedhje kombëtare, dhe Kina do të dukej si vendet e suksesit në Azinë Lindore. Por dhe kjo nuk ndodhi. Xi Jinping mbase më autoritar mbas Maos. Pra, dy drejtimet e politikës amerikane janë provuar gabim. Aleatët tanë Australi, Zeland thonë që pse luftoni kundër nesh, problemi real është Kina, me ata duhet merren. Një pjesë të librit flitet se si vajzat dhe ëndrit Trump shfaqen si fantazma në çdo mbledhje. Është një shenjë se si Trump bën biznes. The NSC or State Department or other recognized channels, just like the president. Kushner përdoret po ashtu si Trump përdor Giuliani në Ukrainë dhe kush e di se cilët përdor në vende të tjera. And I think again this confused Kjo sjell konfuzion te miqtë dhe aleatët. Nuk e dinë me këtë flasin, se zyrtarët e vendeve të tjera duhet të sigurohen që mesazhet kalojnë tek Trump. Nëse i vetmi person që do të dëgjojë presidenti është Kushner, atëherë ai bëhet shumë i rëndësishëm. Kjo krijon shumë probleme në një mandat të dytë. Even to execute policy that they have been directed to execute get harder and harder to do. So one of the consequences of a second term. Pompeo më ka thënë, nëse fiton prap një mandat të dytë, shfaqja do të ketë vetëm 3 emra: Trump, Kushner dhe Ivanka. Në lidhje me Kosovën, ju përgjigj pyetjeve tona dhe mbase vetëm në këtë bisedë ka folur për Kosovën, sepse media të tjera nuk është folur fare për Kosovën dhe Serbinë. Ai thotë që ishte një dështim, por mos mendoni që do të ishte më tepër se sa një mundësi për foto në Shtëpinë e Bardhë dhe kaq. Dështim ka filluar që në 2018 nuk ka qenë ideja ime shkëmbimi tokave, thotë Boloton. Janë liderat e Serbisë dhe Kosovës, pra Vučić dhe Thaçet, që kanë kërkuar të bëjnë këtë shkëmbim me kufish. Për sa i përket Europës, që do të thoshte që nuk pranojmë këtë marrëveshje, do ta kundërshtojmë, kjo nuk ka asnjë problem për ne, sepse toka janë shkëmbyer gjithmonë në Europë, thotë Boloton. Lidhur për marrëveshjen Serbi-Kosovë, a u bajën në drejtimin e Bolotonit,
Ai thotë që aktualisht kisha ndikim se mendova që duheshin të ndërmerreshin disa hapa në Ballkan dhe Europën lindore. E gjitha për të ulur ndikimin rus, për të rritur influencën e tyre, duke u përpjekur që ata të risillin aromën e luftës së totë. Kështu që në vijën e parë për shembull ishte Ukraina, ishte në rrezik. Doja të bëja diçka të pazakont, të bisedoja me Bielorusinë, për shembull që të sigurohesha që ajo të mos absorbohej nga një Rusi e madhe, dhe Polonia dhe Ukraina ishte me mua për më shumë bisedime me Bielorusinë. Trying to have more discussions with Belarus about their own security. I felt that in the Balkans, në veçanti në Ballkan, me dy vende mbas destabilizimit të Jugosllavisë, thash se rreziku mbetet me konflikte dhe mosmarrveshje të pasgjidhura. Tokë pjellore për dikë që don të krijojë shqetësime. Kështu që rezoluta e emrit Maqedonisë për shembull, shumë e vështirë të kuptohet nga shumica e amerikanëve, ishte një sukses i madh. Ka probleme që mbesin si Bosnja, Kosova, dhe mendova se ja vlente të shikonim nëse mund të bënim një progres në Kosovë. Takimi në Washington mes Serbisë dhe Kosovës nuk do të prodhonte ndonjë marrëveshje. Dhe nuk që në drejtimin tim. Unë po e vështroja nga jashtë. Por më shqetëson shumë se nga këto takime do të ishte një mundësi për fotografi dhe jo më shumë se sa aq. Takimi dështoi, madje edhe për foto. Nga shikimi i gjerë strategjik, duke qenë syçelet për ndërhyrjen ruse te hapësirat e ish-paktit Varshavës dhe Jugosllavisë, për mua mbetet shumë e rëndësishme për Amerikën, por dhe për vetë europianët, që të tregojmë vëmendje ndaj situatës. Në rastin e Kosovës dhe Serbisë, pati ndikime, thot Boloton, qysh herët në vitin 2018 dhe liderët e Serbisë dhe Kosovës donin të zgjidhin këto çështje mes tyre, sepse e panë që nuk mund të arrinin rritje ekonomike dhe stabilitet derisa të normalizoheshin lidhjet mes tyre. Shumë kontroverse brenda dy vendeve. Po për mua ja vlente përpjekja. Një nga gjërat që po diskutonin ishte mundësia e shkëmbimit të tokave. Në Ballkan, Gjermani dhe një pjesë të Europës kjo u prit me kundërshtime se kishin frikë se një shkëmbim tokash këtu mund të çonte në një shkëmbim tokash gjethe atje në Europë. Por kjo ka ndodhur në histori. Diçka me të cilën ju duhet jetoni, ta pranoni. Kryesorja është ju vërtet doni të më thoni mua se nëse Kosova dhe Serbia do të kishin arritur marrëveshjen, një pjesë do të ishte shkëmbimi i tokave dhe një pjesë e Evropës do thoshte që kjo nuk është e pranueshme për ne dhe ne do ta kundërshtojmë marrëveshjen që bëhet të dy, kjo nuk do të ndodhte. Ka ngelur shumë rrugë tutje nga ajo, sepse kanë dalë pengesa të reja, por përfundimisht po jo përmend mentorin tim James Baker. Dikur ju pa thënë izraelitëve dhe arabëve se vetëm palët mund të marrin vendime. Ne jemi të lumtur të ndihmojmë. Ja ku e keni numrin e telefonit të shtëpisë bardhë. Boloton thot në librin që sapo ka botuar që ai është në politikë që se ka qenë adoleshent me Goldwater. Ai thot se përsa i përket Trumpit, Trumpi nuk funksionon në bazë të një filozofie apo strategjie, merren vendime të çuditshme sot, ndryshohen nesër, dhe Boloton thot që Trump nuk është republikan konservator, kjo nuk do të thot që ai është liberal demokrat, dhe Boloton thot që ai është asgjë. Veprimet, vendimet e tij shikon si transakcione financiare, ka vështirësi të artikulojë objektiva dhe ka kryer probleme. Në ato 17 muaj, Boloton thot që unë kam pasur sukseset e mia, dështimet e mia si çdo njeri. Suksesi më i madh është tërheqja nga marrëveshja nukleare me Iranin, si dhe ashpërsia ndaj Kinës. Por në librin e tij, Trump del se ka mbështetur presidentin kinez ndaj ujgurëve vetëm duke dashur që ta ndihmojë Trumpin fitojë në zgjedhje duke blerë sa më shumë prodhime bujqësore. Kinezët janë të ftohtë. Në fakt, në libër e ka
shumë gjëra që kanë ndodhur brenda shtëpisë së bardhë dhe sulmonash për presidentin amerikan, po përse nuk e realizoi të gjitha këto akuza në impeachment në Kongres dhe në Senat. Nuk pranoi të shkonte sepse donte të shkruante librin për të fituar para, apo ashtu siç thotë ai që duhet t'ia bëjë ditur opinionit publik përpara zgjedhjeve. Libri kaloi përmes një skanimi të madh, shkoi deri te një gjykatë për ta bllokuar, por ishin hedhur më shumë se 1 milion kopje dhe gjyqtari e lejoi sepse është liria e shtypit, por ai thotë që shumë nga ato që kam dëgjuar dhe kemi diskutuar nuk e kam vendosur në libër, siç ishte rasti i pagesave cash të rusëve për talibanët për të vrarë ushtarët amerikanë. Dhe ai thotë që ky është një skandal. Tek libri i tij del qartë që në mbledhjet rëndësie si fantazma shfaqet Kushner dhe Ivanka. Pra diplomacia personale shkon në caqe të paimagjinuara më parë. Bolton thotë që Pompeo më ka thënë që imagjino, nëse Trump fiton për herë dytë, shfaqja do të ketë 3 emra: Donald, Kushner dhe Ivanka. Askush nuk mund ta mendojë se si mund të ishte një mandat i dytë i tij. Në SBA ka filluar të ndizet betejë për zgjedhjet elektorale. Pollët e shumta çuditërisht nxjerrin fitues kandidatin demokrat liberal Biden, i cili ka rreth 3-4 muaj i mbyllur nga partia e tij duke mos dalë në debate dhe duke mos pasur akses në media. Por pandemia, papunësia, por dhe Twitteret pa takt dhe pa vend të Trump kanë bërë që pollët jenë me të vërtetë shumë të ulta. Por republikanët mbase kanë një shpresë se si në vitin 2016 kur pollët nuk treguan realitetin. Por fakti është që Hillary Clinton asnjëherë nuk shkoi më shumë se 41% në ato polle. Bideni është 50 e sa. Trump vazhdon të mban bazën e tij dhe çdo gjë e kryen në funksion të mbajtjes bazës, duke kërkuar t'i japim shumë energji, të dalin sa më shumë votues konservator të djathtës amerikane për të mposhtur këtë lumë të madh votash që mund të vinë nga krahu liberal. Çuditërisht, fraksionet të ndryshme të Partisë Republikane, konservator, ultrakonservator kanë filluar ta sulmojnë haptas. Një ndër ta është gjyqtari Conaway, bashkëshorti i këshilltares ngushtë Trump, i cili thuajse çdo ditë nxjerr një spot publicitar të ri. Së fundmi, spoti është ndrysisht, duke cilësuar Trump si tavarish Trump, shok të Putinit, dhe gjitha mori shkas nga investigimi i New York Times, ku del që sipas burimeve të CIA-s, dhe kjo është njoftuar tek presidenti Trump, rusët kanë paguar cash talibanëve për të vrarë ushtar amerikan. Përgjigjet e administratës kanë qenë të papërgjegjshme, justifikuese. Njëru tha që Trump nuk e ka marrë briefing, pastaj tha që nuk ka pas rëndësi. Dhe këtu do t'i kthehem ambasadorit Bolton, i cili thotë që Trump nuk ka dëshirë që të mësojë asgjë, nuk lexon dhe ky do të cilësojë një skandал. Самое важное одобрение, которое получил Дональд Трамп в 2016 году, было не от вашего лидера Сената Митча МакКоннелла, и не от вашего конгрессмена Пола Райана, и не от кого-то из ваших сенаторов-республиканцев, представителей или губернаторов. Нет, самое важное одобрение Дональд Трамп получил в 2016 году от нашего великого вождя Владимира Путина. Наши спецслужбы работали сверхурочно, чтобы избрать товарища Трампа. Мы вели войну против так называемой правды, которую вы, загнивающие американцы, распускали про нашего товарища. Мы манипулировали вашими избирателями, распространяли нашу славную пропаганду и вас, американских собак, натравливали,
друг на друга. Компания товарища Трампа мудро приняла нашу помощь. Теперь наш мудрый и сильный лидер Владимир Путин еще раз выбрал себе американского союзника Дональда Трампа. Еще раз. И товарищ Трамп с радостью принял помощь матушки России. Еще раз. Поздравляю, товарищ Трамп. Россия благодарит вас за верность и дружбу. He doesn't follow consistent policies. It's like a continuing random walk. The theme that emerges, I think, through his actions, though, is a total focus on re-election and the feeling that he can't do something, as he said in the case of the Korea negotiations, that would make him look foolish with the Republican Party. Once he doesn't have to worry about Republican Party support in elections anymore, and people start talking to him about his legacy. This is a word that can have an effect on people. Democrats might be very surprised at what a second Trump term would look like, and Republicans might be even more surprised. But it's not because it would be unified on the basis of philosophy. Në të gjitha intervistat që ka dhënë deri sot ambasadori Boloton, nuk ka trajtuar asnjëherë Kosovën, marrëveshjen e shkëmbimeve të tokave, dhe për herë të parë i përgjigj pyetjes fokus, duke thënë qartë që ideja e shkëmbimit të tokave filloi nga liderit e Serbisë dhe Kosovës, pra Thaçi dhe Vučić. MCN, get connected. Në intervistën e tij ai përmendi se figura serioze nga Europa ishin të angazhuar për këmbimin e trojave. We're good. And serious Europeans, Tony Blair was involved in this effort. And I think, again, this confused Kjo sjell konfuzion të miqtë dhe aleatët. Nuk e din me këtë flasin. The consequences of a second term. Pompeo më ka thënë, nëse fiton prap një mandat dytë, shfaqja do të ketë vetëm 3 emra: Trump, Kushner dhe Ivanka. Në lidhje me Kosovën, ju përgjigj pyetjeve tona, dhe mbase vetëm në këtë bisedë ka folur për Kosovën, sepse media tjera nuk është folur fare për Kosovën dhe Serbinë. Ai thotë që ishte një dështim, por mos mendoni që do të ishte më tepër se sa një mundësi për foto në Shtëpinë e Bardhë, dhe kaq. Dështim ka filluar që në 2018 nuk ka qenë ideja ime shkëmbimit tokave, thotë Boloton. Janë liderat e Serbisë dhe Kosovës, pra Vučić dhe Thaçi, që kanë kërkuar të bëjnë këtë shkëmbim me kufish. Ai thotë që aktualisht kisha ndikim se mendova që duheshin të ndërmerreshin disa hapa në Ballkan dhe Europën lindore. E gjitha për të ulur ndikimin rus, për të rritur influencën e tyre, duke u përpjekur që ata të risillin aromën e luftës totë. Kryesorja është ju vërtet doni të më thoni mua se nëse Kosova dhe Serbia do të kishin arritur marrëveshjen, një pjesë do të ishte shkëmbimi i tokave dhe një pjesë e Evropës do thoshte që kjo nuk është e pranueshme për ne dhe ne do ta kundërshtojmë marrëveshjen që bëhet të dy, kjo nuk do të ndodhte. Javën e kaluar me Zoom me gazetarët e medias huaj në Washington, ju më thatë se ideja e shkëmbimit të tokave midis Serbisë dhe Kosovës nisi nga Vučić dhe Thaçi. Por ju thatë se u angazhua edhe Tony Blair. A pati figura të tjera nga Europa? Well, there was a lot of discussion about the way Ishte diskutime se si Vučić dhe Thaçi nisën këto diskutime. Natyrisht kishte mospranime në të dyja vendet lidhur me drejtimin e bisedimeve. Kishte mosdakortësi edhe brenda Europës gjithashtu. I think one of the reasons that I had spoken with Vučić earlier, I'd spoken with Tony Blair, I think one of the reasons they contacted me in the United States was that they didn't see the European Union was taking this anywhere. Kishte pasur shumë mbledhje, kundërshtimet vazhduan, por pa ndryshuar asgjë për shumë vite. Të dy vendet e kuptuan se futja e plotë në Bashkimin Evropian dhe NATO
vare nga zgjidhja e mosmarrëveshjeve. Full accession to the European Union and ultimately to NATO depended on getting this resolved, that nobody was going to. Është parimi i NATO-s. Nuk pranohet një antar ndërsa ka diskutime për kufijtë e tij. So, Me gjithë pozicionet e paluajtura, pas një kohe, ata e kuptuan se kjo çështje duhet zgjidhur që të bëhej më shumë përparim. Siç ishte rasti i emrit Maqedonisë për shembull. Për mua, çështja ishte nëse kjo kundërshti në Ballkan, mes të tjerash, të mund të zgjidhej përmes një procesi që të sillte stabilitet në një rajon të vështirë, por që veçanërisht të ndalonte përpjekjet ruse, që të mos shkaktonin më shumë destabilitet. Duke folur me europianët, po i bie pak gjatë përgjigjes, ishte e qartë për mua se disa europian kishin shikime të fiksuara se si prisnin të zgjidhej kjo dhe disa tjerë ishin më fleksibël. Ndaj, realisht unë bëra deklaratën time se nëse të dyja palët binin dakord për shkëmbimet tonë, ne, SBA, nuk do ta kundërshtonim atë dhe natyrisht kush do ta kundërshtonte në Europë, që të thonin se mbas 30 vitesh ju arritët një marrëveshje, por nuk është aq e mirë për pjesën tjetër të Europës. Kryeministri shqiptar Edi Rama ka deklaruar se ka pasur një telefonat me ju në 2018 duke thënë se është një marrëveshje që ndodh një herë në 100 vjet. A ishte Rama pro shkëmbimit të tokave, apo ishte kundër tyre? Unë apo Rama? Rama. Rama, Albanian Prime. Rama kishte thuajse pozicionin se ai do ta mbështeste. He thought that if Kosovo believed that as difficult as this was for Kosovo, if they could accept it, do ulte mundësinë e konfliktit dhe destabilitetit. It would eliminate this source of conflict and instability. But he didn't want to. Duhet ta them se ai nuk donte ta fushte veten në mes të debatit. Sa hyrë që pyete nga gjithkush. Nëse jeni shumë specifik, shpesh ajo ka një ndikim negativ në diskutime. Mendoj se ai, së shumti, ishte në të njëjtin vend që unë u përpoqja të isha. A ka njohuri presidenti Trump për Ballkanin, për krimet serbe kundër kosovarëve? Dhe ai ishte Trump pro-serb apo pro-shqiptar? Nuk mendoj se ishte një çështje e madhe për atë. Një nga arsyet që doja ta shikoja a ka ndonjë rrugë të zgjidhja e kësaj, ishte se ai gjithmonë thoshte që në respekt me NATO-n, unë nuk dua të hyj në ndonjë luftë me Rusinë për Malit të Zi ose pa thënë emra vendesh të tjera, kur ata nuk po mbështetin mbrojtjen e tyre. Kësaj historia e Ballkanit ishte shumë e ndërlikuar, do të zgjidhej problemi nëse do të ishte një shqetësim më pak që mund të kishte në një konflikt të lashtë që përkërkonte një obligim të NATO-s. Është proces i gjatë, por sa më stabilitet të kishte NATO, aq më e lehtë do të ishte të pranonte një antarësim në NATO për qeveritë e rajonit. Si ish diplomat, kam qenë me fat që kam takuar një ikon të republikanëve Jesse Helms. Ai dikur i shkruante Reaganit që Ballkani do të gjejë zgjidhje vetëm nëse Kosova do të bashkohet me Shqipërinë, por me një Shqipëri komuniste. A ka shans që politika e Jessit Helms të bëhet politike SBA-s? Një nga arsyet që Amerika është shumë popullore, për shqiptarët kur ra komunizmi është fakti që njerëzit kujtonin Wilsonin dhe vetëvendosjen. Was the fact that people remembered Woodrow Wilson and self-determination. And Jim Baker më tha mua kur ishte sekretari i shtetit dhe vizitoi Tiranën, he said he should have run for president of LA. Unë duhet të futem në garë për presidentin e Shqipërisë, se më pritën shumë mirë. Mendoj se njerëzit ndjen kur po coptojë një perandori e lashtë dhe tjetrës që duan të jetojnë në komunitet do ta kishin këtë mundësi. Nga ana tjetër, Jugosllavia ishte krijimi i procesit Versailles dhe pas një kohe nuk funksionoi mirë.
Unë kuptoj argumentet që bëjnë shumë vetë në Ballkan. Nëse fillon të ndryshosh kufin, çdo gjë do bëhet më e destabilizuar. Personalisht, unë nuk jam dakord domosdoshmërisht me këtë. Unë mendoj se shumë nga këta kufinj janë aksidente të historisë. Nuk dua të krijoj më shumë destabilitet, por njerëzit ndryshojnë me kohën. Në rrethana të ndryshme ngjasin dhe njerëzit duhet ta kuptojnë këtë. Por gjermanët e kanë të drejtë, pse jo shqiptarët? Përse Perëndimi i harroi krimet komuniste dhe pse Perëndimi i falet krimet komuniste? Kam shkruar shumë për krimet botërore kundër njerëzimit dhe lidhjet me konceptin e jurisdiksionit universal dhe gjykatës ndërkombëtare të krimeve. Dhe një nga përfundimet e mia ishte se vendet duhet të jenë gjykuesit për njerëzit që kryejnë krime në emër të një vendi. Nuk besoj t'i transportojmë të gjithë në gjykatën ndërkombëtare. Ndërsa e kam studiuar këtë çështje qark botës, vendet të ndryshme e kanë zgjidhur këtë çështje në rrugë të ndryshme. Afrika e Jugut ka komisionin e të vërtetës dhe pajtimit për krimet e apartheidit. Vendet ndryshme në Evropën lindore dhe qendrore kanë lustracionin, disa herë gjykojnë, disa herë u japin amnisti. Shikimi im është që njerëzit duhet të jetojnë me vetveten dhe duhet të dënojnë njerëzit që kryejnë krimet në emër tyre. Në kohë të tjera thonë se kosto është shumë e madhe. Në disa vende, si Gjermania lindore, thonë se të gjithë kemi qenë nga pak fajtor. Dhe nuk duan t'i dënojnë. Unë mendoj se ajo që është më e rëndësishmja, dhe jam për modelin e Afrikës së Jugut që apelon shumë ndaj meje. Komisioni i vërtetës dhe i pajtimit, mënyra se si merrni amnisti është duke thënë të vërtetën për krimet që keni kryer, dhe ajo që është rëndësishme është përpilimi i arkimeve si dëshmi për brezat që vinë ta dinë se çfarë ndodhi. Ky duhet të jetë fokusi real. Varet nga çdo vend të vendosë se si. Qytetarët ndihen në presion nga Soros, diplomacia amerikane, pra ambasada juaj në Shqipëri nuk kanë mbështetur kurrë nacionalistët në Shqipëri. A është kjo e drejtë? Kam dëgjuar shumë për në Ballkan. Gjithashtu, mendoj se është një gabim për amerikanët dhe europianët që e mendojnë nacionalizmin në një kontekst europian në mënyrë të paevitueshme bëhet si ekstremizëm. Këtë besojnë njerëz si Soros. Unë nuk e besoj këtë. Unë mendoj se nacionalizmi forcon demokracinë, por në mentalitetin e Departamentit të Shtetit dhe ministrive të jashtme në Europë, ata nuk e pranojnë këtë. Është një luftë e vazhdueshme, mendoj se s'ka zgjidhje të lehtë. Por politikat amerikane duhet të inkurajojnë demokracinë dhe nacionalizmin, se të dyja punojnë kundër ndërhyrjes ruse. Zoti ambasador, a mendon se Soros u tolerua nga administrata e Trump? Ai përdori fonde federale për politikat e tij në Shqipëri, duke krijuar kaos në reformën e drejtësisë. Kam dëgjuar shumë rreth këtyre historive. Nuk kam hetuar mjaftërisht personalisht. Mbase për këtë duhet të kritikojmë. Por mendoj se është diçka që duhet hetuar. Ka shqetësime, por duhen publikuar faktet. A është Ballkani rrezikuar nga Rusia dhe Kina? Po, absolutisht. Vladimir Putin po kthehet në termin e tretë si president. Jam i sigurt që ju e dini këtë. Fjalimi i tij në Dumaj ishte një katastrofë gjeopolitike. Mbase ai nuk don të themelojë Bashkimin Sovjetik ose Paktin e Varshavës. Por padyshim kërkon të zgjerojë ndikimin rus në ish territoret e tij, veçanërisht në Europën lindore dhe qendrore. Mendoj se është shumë e rrezikshme. Mendoj se e kemi nënvlerësuar lojën që po luan prej kohësh. Nëse lejojmë që Rusia dhe Kina të lidhen bashkë,
Mendoj është gabim afatgjatë për Rusinë, por gabim edhe për Perëndimin. Ju shikoni tani kur konflikti është ngritur mes SBA-s dhe Kinës, apo Perëndimit me Kinën. Është pyetje e madhe në ç'anë do të jetë Rusia. Rëndësia e shitjes gazit dhe naftës ruse te Kina, apo shitja e armëve ruse te Kina. Kina ka ndikim të madh ndaj Rusisë dhe ata veprojnë bashkë në shumë fusha. Vitin e shkuar, ata patën manovra detare të përbashkëta ruso-kineze në mesdheun lindor. Ky kombinim indikimit të tyre si iniciativa Belt and Road, duke afruar terma financiar të pëlqyeshme për vendet, kjo përkon dhe them se mund të sjellë një destabilitet në Ballkan. It could lead to greater instability in the Balkans in particular. Ju besoni se Bashkimi Evropian është armiku i Perëndimit. Çu keni thënë? A duhet pra që vendet e Ballkanit të ngulmojnë të hyjnë në BE apo të forcojnë lidhjet me SBA-n? Bashkimi Evropian për shumë njerëz në fillim ishte organizatë e tregtisë së lirë. Edhe me SBA-n, duke e parë si zonë tregtie shumë të lirë dhe kontribuan tek suksesi ynë ekonomik. Ndaj, shumë donin të bashkoheshin. Njerëz të tjerë të angazhuar në krijimin e BE-s kishin ndërmend diçka tjetër, donin një Europë federale, monetë dhe të tjerë. Nëse Europa do të rrinte aty, shumica e njerëzve do donin që të rrinin. Vetëm me shkëmbime të lira ekonomike do të ishte më e suksesshme. Mendoj se britanikët u tërhoqën se nuk donin të ishin pjesë e një projekti politik. Është një gabim për gjithkënd të mendoj se Bashkimi Evropian prodhon siguri për europianët. Ajo që jep siguri për Europën është NATO. Dëshiroj të kisha më shumë debat për Bashkimin Evropian, se Europa është më pak se shuma e pjesëve të saj. Zoti Baldo, në Shqipërinë e kemi pasur një bazë ushtarake sovjetike. Ishte shumë e fuqishme. Në vitet 60-61 ata ikën. Pasi erdhi James Baker në Shqipëri, shpresuam të gjithë se Amerika do ta merrte këtë bazë. Rreth kësaj po flitet. Ka shumë vende të tjera në Europë që mendojnë se Amerika është shumë prezente dhe shumë problematike. Ka shumë arsye që ju nuk duhet jeni në Europë në të njëjtat vende që ishit gjatë luftës së ftohtë. Qeveria juaj duhet ta ngrejë këtë problem me SBA-n. A e shikoni ndikimin turk në Ballkan? A është më mirë ndikimi turk se sa ndikimi rus apo kinez? Unë e njoh historinë. Turqia nën Erdogan është vendi i ndryshëm nga Turqia nën shumë lider të tjerë turq. Dhe për mua Erdogan është një problem. Unë mendoj që t'i afrohem pyetjes, afërsia e tij në Rusinë është pjesë e madhe e problemit. Blerja e S-400 apo gjëra të tjera. Por nuk jam dakord me ata që thonë se Turqia nuk duhet të jetë pjesë e NATO-s, prej Erdoganit. Unë mendoj, nëse shikon zgjedhjet e fundit lokale në Turqi, mendoj se edhe Erdogan është në rënje. Shpresoj që Turqia të bëhet më shumë si Turqia para 20 apo 20 vjetëve më parë. Të jetë më e lidhur me pjesën tjetër të NATO-s, të rezistojë ndikimin rus dhe kinez. Zoti ambasador, ju falenderoj për çdo gjë që ju keni bërë kundër ndikimit të rus gjatë luftës ftohtë. Por pjesa më e bukur e librit tënd, base nuk e di, është ajo fotografi ku telefononin vajzën dhe i thonin se jam gati që t'jap dorëheqjen. Unë me dëshirë do ta përktheja këtë libër në shqip. If you wanted to translate it and publish it in Albanian, we can probably get you the rights for that. Can I contact with Kathy? Yeah, I'll put you in touch with my agent. You can talk to them about it. That'd be great. Thank you, sir. Thanks for the job you've done, sir. Well, thank you. Stay in touch then. Take care. My pleasure.